Tani do ftoj për të folur për fajsuesin e Partisë Demokratike, zotin Belind Kliçi. Faleminderit Flor, faleminderit për këtë protestë që Piranjat kanë organizuar. Është një protestë e cila ka bërë bashk, kanë përshtypjen për herë të parë të gjithë partitë e spektrit opozitar, pa dallime bindjeje, shtuar këtu edhe profesionet e lira. Edhe ky është një lajm i mirë për gjithë Shqipërinë. Mund të tingëllonte në studio të tjera televizive kur kemi debate paradoksale që një forcë djathtë vjeri dakord me një forcë të majtë, po kur vjen puna për ligje antikushtetuese si ky, pa diskutim të djathtë të majtë, me parti e pa parti do duhet jemi bashkë, sepse po goditet shtresa e mesme, shtresa më vitale e vendit tonë dhe pikërisht shtresa që shqetëson çdo qeveri, socialistën sot e çdo qeveri tjetër që do të vinë nesër në pushtet. Unë sot flas në emër të Partisë Demokratike dhe më vjen shumë mirë që dhe Padia në gjykatën kushtetuese është dorëzuar nga opozita dhe nga deputetët e Partisë Demokratike. Sigurisht do duhet ndalemi për të analizuar në fakt efektin që ka patur ky ligj deri tani, ku në mosgaboj janë mbyllur nga momenti i hyrjes në fuqi të ligjit e deri tani që flasin rreth 11.000 subjekte, dhe pikërisht kjo ka qenë dhe tentativa dhe dëshira e qeverisë për të larguar profesionistët e lirë, për të larguar trurin e vendit. Dhe efektin buxhet shtetit sa është do thoni ju, është sa një kilometër rrugë pothuaj. Pothuaj 30 milion euro. Aq sa sot majoranca dhe qeveria përdor për të ndërtuar 1 kilometër rrugë, dhe jo për të çarë tunele, po për të ndërtuar 1 kilometër rrugë në Astir, në qendër Tiranës. Megjithatë, le të jetë sot kjo një ditë shumë e mirë për kauzat opozitare në vendin tonë. Për faktin që qytetarët të rinj, edhe më vjen mirë që në këtë protest ju e shihni fare mirë që mosha mesatare është ndër më të ultat e çdo proteste që mund të jetë organizuar ndonjëherë, se pikërisht kjo moshë dhe kjo shtresë po goditet. Ky le të jetë një augur i mirë që të bëhemi bashkë për kauza të drejta dhe për kauza që prekin gjithë familjet tona. Mos harroni, nuk preken vetëm ato 30.000 profesionistë lirë, por preket e gjithë shoqëria, sepse do të jenë detyruar edhe profesionet e lira që do të qëndrojnë hapur për të rritur çmimet, për të përballuar edhe ata jetesën në vendin tonë që është sot me çmimet rekorde stratosferike në Europë. Unë nuk dua të zgjatem, flet vetë protesta, kam folur para folësit, por nuk mund të ria pa komentuar një nga tabelat që pash dhe një nga pankartat, që në fakt për herë të parë më bën dhe mua të jem dakord kur shoh vetëm një herë të vetme që të përmendet emri Erjon Braçës. Ajo pankartë që thotë që taksat i duam sa Erjon Braçë. E përmenda atë, atë kisha ndërmend fare, por duke parë reagimin e një deputetit majorancës ditën e djeshme në parlament, duke parë urrëtitjen që kishte për profesionet e lira, ku nuk e kishte fare problem dhe teklif që këto të largoheshin të shkonin edhe në Kosovë, se nuk përbënde fare problem, sigurisht më erdhi mirë që ka patur protestues që e kanë evidentuar këtë retorik të një izë zëvëndës kryeministrit të kësaj qeverie, i cili me mlev dhe urrëtitje dje u shpreh kundër profesioneve të tjera. Nga ana tjetër mos harroni që e gjithë kjo betejë që bëhet me trurin e vendit tonë, me shtresën e mesme, bëhet për të marrë 30 milion euro në vit dhe për t'i çuar ku? Më vjen mirë që përfaqësuesi i lëvizjes bashkë përmendi incineratorin. Vetëm incineratori i Tiranës që nuk ekziston, na merr çdo vit bashkë me pastrimin pothuaj 30 milion euro. Pra taksojmë 30.000 profesionistë lirë, 30.000 familje për t'i çuar parat ku? Tek një incinerator fantazëm që nuk ekziston. Ndaj edhe një herë dua të përgëzoj Flor Binajn, emisionin Piranjat, për punën fantastike që po bën. Dhe jam i gatshëm dhe ju flas edhe në emër në këtë rast Partisë Demokratike, të bashkohemi sa herë ka nevojë, sa herë ka thritje të tilla për protest, sepse do duhet të vëmë shembullin ton, gjithë secilit lëmë dasit tona politike, bindjet tona politike me njëan për një moment, sepse tashmë këtu luhet fati i Shqipërisë, fati i shtresës mesme. Shumë faleminderit gjithëve, suksese Piranjave. Faleminderit.